Mirëmëngjes, zonj. A kanë marrë pjesë familjarët tuaj në protestë, ndoshta fëmijët, mbesa, nipi? Jo, s'kanë vajtur. Nuk kanë vajtur se nuk u besojnë? Çfarë kanë thënë? Besojnë, po është puna se sa të vjen të bëjnë çoroditin dynjan atje, ç'u duhet atyre? Rrinë aty themi unë edhe rrinë atje ata s'bëjnë çamat. Shikojnë Terezinë e tyre, si pa kallë kemi, po akoma më e më. Po ja, për shumë, si mendon se mund të ndryshojnë halët në qoftë se nuk protestohet, po themi. E po mire, është edhe ajo, po... Pa, çka partida? Janë, po janë tërë të rinjë, moj bje tje, si ty, si të tjërët me radhë, edhe duan të drejtë në tyre, je. Ta shi zbën të ranjeresh punë të mire, e. Avash të bënë. Si ti marrin të drejta të tyre, si ti kërkojnë të drejta të tyre? Po din vetë ata, të bëj punë në tia ju që e ka marrë në dorëzim. Ti unë ti këtë e përpjetë. Halli këj popullë së mbarën kurë. Nuk mbarën hallet. Së kemi që bëjmë. Me vojtje me halli sa të duashe. Sa të duashe kemi. Me fëmijë të smurë shpije, me tëra, me tëra, me skamje, me 80.000 lekë pensione. Qupa merë se e kam të smurë 60.000 lekë, merë të 100, kishte 30 vjetë, merë të nga 100. A për ka socialishtë, si që asë gjithë, se që kempi plotë. E thua ti për protesta, po se të bëjsh, qërë të fitojshë, të fitoj gjë une, kush me ndjën mua moj? Ajde, do që pa ime jo. Do me thë, nuk me ndonë që fuqia është të këpopulli, nëse të gjithë protestojnë për diçka të caktuar, mund të ndryshojnë. Populli është e populli, po. Një vete, një zvete, një... Si kush ka dy meneti jo që pa ime, o ne kemi halë tona, ne s'kemi tam bukë, s'kemi në co bukë tam. Them të që të këthejmë të i gjende je, se bëjca letrat e qupës për kempit. Mbushi dy vjeqarë, se mja prejnë e mja lanë dy vjetë pasaja, se vinja uha një derë në kjande ande i mërzita, unë e kësha nga e keqja. Se mja prejnë atë kinë që mja lanë gjashtë. Me 60 e 80.000 lekë pension që marrunë me pe kooperativeje, dritat lajuna, uja, mos më dalin për bukthatë, për lere ilaqete.